Duket se situata në Kosovë ka zhvillime të minutës fundit, si paraqitet situata atje në gjykimin tënd? Përsa i përket tensionit, por gjithashtu edhe politikës. Dhe çoftë në orët e mëngjesit në pjesën veriore kemi afishe të reja, të cilët kanë dalë nga ashtuquhur brigada e veriut, e cila ka deklaruar se tani do të jenë të bashkuar dhe kanë kërkuar unitet mes serbëve, të cilët i ka bërë thirrje si me datën 21 nëntor të jenë kundër institucioneve tona, të jenë kundër raportit të zyrtarit edhe është të zbatohet vendimi i fazës së dytë për akceptimin e masave të programit në nëntor. Pra në këtë aspekt mund themi që pjesa veriore nga momenti në moment që ne i parafrohemi datës 21 nëntor do të jetë tensionuar dhe për këtë çështje duke pas parasysh insistimin e kriministit Kurti që të zbatojmë mosën e tisa për këtë qështë që të targa në fatët e caktura. Në takimin e Paris është diskutuar në mes kriministit Kurti, presidentit Osmani, presidentit Makra, Borrellit, janë në biseduar qështja se të shtyhet edhe njëherë qështja targa, më tjetë në fokus tani për tani, sepse çështja e vendimeve të targa e ka prolonguar zgjedhjen e zgjedhjes finale në mes Kosovës dhe Serbisë, pra të gjithë janë duke bërë thirrje dhe apel prej shtetit departamentit amerikan deri te zyrtarët e Brukselit, janë duke bërë thirrje se kjo çështje të pëzullohet dhe kështu të parafrohet mundësia e një arritjes në marrëveshjes finale në mes Kosovës dhe Serbisë. Çështja është shumë komplekse edhe në Kosovë për tani për tani. Kemi në qështë në pjesën veriore, ku nuk kemi farë institucionet e Kosovës, nuk kemi shtrirët autoritetit tonë atë pjesë.